Ministria e Mjedisit paralajmëron thellim të bashkëpunimit me institucionet shëndetësore për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve nga ndotja e ajrit, me theks të veçantë në Tetov dhe Shkup, ku ajri rezulton të jetë më i ndotur. Ministri i Mjedisit Nurhani Zairi tha se ky bashkëpunim do të bëhet në kuadër të projektit për menaxhimin e cilësisë së ajrit të financuar nga fondet e bashkimit evropian. Në kuadër të këtij projekti presim thellimin e bashkëpunimit me institucionet shëndetësore me qëllim të preventivës dhe mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve nga ndikimi i ndotjes së ajrit, sidomos në mjediset urbane. Në kuadër të projektit do të zhvillohet metodologjia për vlerësimin e ndikimit të ajrit të ndotur mbi shëndetin e popullsisë, planit për vendosjen e biovëzhgimit si dhe pilot studimi për vlerësimin e ndikimit të cilësisë së ajrit mbi shëndetin e qytetarëve për qytetin e Shkupit dhe për të qytetin e Tetovës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni, Ajvo Orav, ka konfirmuar vendosmërinë e Bashkimit Evropian për të mbështetur përpjekjet për mbrojtjen e mjedisit. Me këtë rast, ai ka kërkuar nga autoritetet të jenë të vendosur për implementimin e reformave dhe zbatimin e legjislacionit në fuqi. Këto komente ministri Zairi dhe ambasadori Orav i bën gjatë promovimit të projektit për menaxhimin e cilësisë së ajrit. Projekti ka nisë të zbatohet nga maji këtij vitit dhe do të përfundojë në janar të vitit 2017 për këtë qëllim. Përmes fondeve evropiane të IPAS, ku janë siguruar 1.1 milion euro.